Pas protestës së zhvilluar ditën e djeshme, antarët e shoqatës së të verbërve në Durrës kanë zhvilluar një takim me drejtues të institucionit të bashkisë. Burime për Adrianet nga shoqata kombëtare Shpresë për të Verbërit bëjnë me dije se me njëherë pas protestës, një përfaqësi e tyre janë thirrur në një takim me kryetaren e bashkisë në detyrë, Emeriana Sako. Ata mësohet se kanë ngritur shqetësimin e tyre në takim duke kërkuar zgjidhje. Po, si pas të njëjtave burime, antarët e kësaj shoqate kanë shprehur në takimin e organizuar gatishmërinë e tyre se kërkesat që i adresojnë institucionit të bashkisë bazohen në ligje për kase të shtetit dhe se janë të drejtat e tyre për çfarë kërkojnë. Nga ana e saj, kryetarja e bashkisë mësohet se ka kërkuar kohë për të njohur me kërkesat dhe më pas do të njoftohen për hapat që do të ndërmeren. Në takimin e zhvilluar që ka zgjatur disa minuta, sipas antarëve të shoqatës nuk janë dhënë afate kohore në lidhje me kërkesat e tyre. Shoqata kombëtare Shpresë për të Verbërit zhvilloi gjatë paradites së të martës një protestë përpara institucionit të bashkisë, duke kërkuar zgjidhje për 7 kërkesat e tyre, për punësim, aksesueshmëri të falas në transportin publik, pajisjen me një zyrë, kompensim të faturave të energjisë elektrike e të tjerë.